Mirëmëngjes shikues të nderuar të Klan Kosova, programit të mëngjesit, video podcasti i Fondacionit të Milenium të Kosovës. Ndoshta na keni pa këto 4 javë të fundit. Ka amin momentet e Mileniumit, jemi të folë për momentet kryesore, kyçe, të projekteve të financuara nga MCC-a në 5 vjeçarin e fundit në Kosovë. Pra, ishte programi Pragut, që në shkru 2016-ën, 17-ën, dhe keni pa projekte të ndryshme në eficiencë energjetike, kemi biseduar me kryetarin e Rama për investimet në Termokos, në projektin Prishtina Heat Save. Pra, kryesisht, kemi investu në projekte të energjisë. Atëherë, ekspertët amerikanë, po edhe kosovarë, kanë konsideruar që problemi energjisë do t'jetë shumë i madhë në Kosovë, sfida e energjisë, kam pas drejtë, si po shofim tash. Do të vazhdojmë atë temë me një projekt tjetër shumë interesant që kemi përkrah si fondacion me ndihmën e MCC-së, me mysafirin e radhës, Rozafa Ramadani Mavriqi, punon në fondacion Tena shumë vjet, pas gjatur shumë mas pare qyshja nisë punu në MFK dhe interesi me punu në energji të ripërtrishme në projektin tonë që e për implementonë. Faleminderit shumë për ftesën. Atëherë, para se të filloj të bashkangjitem Fondacionit Mileniumit të Kosovës, unë kam pas një përvojë të punës në Kosovë në sektore të ndryshme, duke përfshi shoqëri civile, odën ekonomike. E së fundi kam punu edhe me një kompani private, cila ka pas interes të zhvilloj dy projekte të ndryshme në energji të ripërtishme. Dhe gjatë kësaj përvoje kam pas sa është e rëndësishme që të krijohet një ambient i përshtatshëm dhe atraktiv për bizneset që të investojnë në këto fusha, sepse gjatë përvojës time aty kemi hasë shumë vështërsi qoftë me institucionet, me procedurat e licencave etj. Edhe pastaj jam motivu që pak të ndryshoj edhe fushën e ekspertizës dhe studimeve, edhe kam dërmar hapin me marë bursën, e kam pas fatin të marë bursën nga KAEFI të studioj në Shtetet e Bashkuarët Amerikës, po, në Duke University, edhe ka qenë e eksperiencë e papame, kam pas rastin jo vetëm me marë aftësit e duna për mi u qasë problemet të ndryshme në procesin e zhvillimit ekonomik edhe të zhvillimit sektorit privat, po edhe të njërë shumë njerës që kam pas përvoja të ndryshme për veneve ndryshme në botë, edhe gjatë kësaj përvoje kam punu, gjatë kësaj kohë 2 vjeqare, kam pas rastin me punu edhe në bankën botërore në projekte ndryshme, edhe gjithashtu për mes një programi të leadershipit gratë në ekonomi, kam pas mundësin që gjithashtu të shpenzoj një muj në kongres amerikan, në zyren e kongresmenit. Kongresmenit Engel, po. Po. Bashkë në projekte të MCC-s, atër kur filloj zhvillimi. Sakt. Aty kom dëgju për hirtë parë për Millennium Challenge Corporation, edhe kom qenë e fascinume me projekte të ndryshme që ata bëjnë, edhe fatim, masi kom përfundu studimet master, jom këthin Kosovë, për disa muj kom bo konsulenca me organizatë ndërkombëtare të ndryshme, gjithmonë të e prit momentin e caktum kur hapën vendet e punës që mu më interesojshin, si që edhe kom marë rolin të cilin e kam zhvillime, eksperte e zhvillimit sektorit privat. Rozi, pra është eksperte e projekteve të sektorit privat në MFK, po e lëheqë dhe projektin GROW. GROW, shkurtimisht akronim Green Recovery and Opportunity Window, pra dritarja e rrimë këmbjes dhe mundësive të reja. Këtë dritare jemi duke hapur, a kemi hapur, bashkë me fondin Kosovar për garancionit bankare. Ky fond është publik, i themeluar nga Kuvendi Kosovës, edhe synimi fillestari këti fondit ka qenë të ndihmoj ndërmarrjet e vogla dhe të mesme të marrin garancione për kredi më të lehta në bankë. Ne kemi shtu edhe një dritare të re që bizneset private, të cilët dëshirojnë të marrin fonde, grant, kredi, por edhe trajnime falas për me rritë biznesin në përmes investimeve në solare, në përmes gjenerimit të rrymës, pra bizneset të cilët janë të investu në bash në thelbin e prodhimit dhe ruajtjes të rrymës, të kenë mundësi të financimit më të lehtë nga bankat. Apo na tregon pak rreth projektit GROW, që u heq ti, kush është partner edhe kur ka fillu, apo a ka fillu implementimi edhe lëshimi i këtyre garancioneve bankare për kredi?
Po, atëherë përdalim për disa prej projekteve tjera që i kemi në organizatën tonë. Projekti GROW ka pas për qëllim që të ndihmoj direkt rritjen e prodhimit të energjisë ripërtyshme. Edhe pas analizave që ka bërë dhe MCC bashkë me ekipin që ka zhvillu projektin, Threshold, e kemi pas që ka pas sfida në të dy anët, në të dy aspektet, edhe nga ana e bankave dhe edhe fondit kosovar për kredit garantuese, por në anën tjetër edhe prej për bizneset. Në anën e KCGF-it apo fondit kosovar për kredit garantuese edhe bankave, ne ju kemi dhënë asistencë teknike përmes konsulencës tonë të parë. Kemi dashur me i përgatit me pa se si duhet të i vlerësojnë projektet e ndryshme të energjisë ripërtyshme në kur vjen puna të dhënia e kredive. Po në anën tjetër kemi dashur me i përgatit bizneset në mënyrën më të mirë që t'i kenë të gjitha aspektet e procedurave, letrat, të cilat kërkohen prej bankave, të jenë të gatshëm e të kenë kalkulime të gatshme në mënyrë që të jenë shumë më atraktiv nga bankat që t'i planifikojnë projektet. I ndihmojmë bizneseve të kenë qasje në financim nga bankat, por në anë tjetër ndihmojmë bizneset të kenë dokumentacionin rregull, planet e biznesit, licencat, apo çka do që është nevojshme, ajo vjen si ndihmë gratis, si trajnim edhe si ofertë e jonja ndaj bizneseve, apo? Po, korrekt. Atëherë kjo ndihmës falas, do me thone asistencës teknike, ka fillu në mars të këti viti, edhe ne akoma po vazhdojmë, jemi duke tentu diri në javën e 3 të shtatorit, të vazhdojmë me këtë asistencë teknike, me të drejtë. Tash të fundi kemi dhonë edhe një në shtytje të fort që t'i thirin bizneset e interesume të marin asistencë teknike falas për mes konsulesës tonë që kemi me Tetratek dhe Republika, ku do t'kenë mundësit bizneset të marin informata ma shumë se qëfar loj investimi të bëjnë sa i përket paneleve solare ose ndërhyrjeve në eficiencë, nërë që të rrisin prodhimin e ose sigurin e furnizimit me energji elektrike, sidomos në këtë kohë ku jemi tu has një krizë të madhe të furnizimit me energji. Adresa komuni me afliku për asistencë teknike është growkosovo.com, pra growkosovo.com, për bizneset e voglat mesme, bizneset që dëshirojnë të prodhojnë energji solare apo energji tjetër, jo aset maja ka 100 megawatt, po folim për IPPs, për domethënë për prodhuesit të vegjël. Merrni informatat, në ndërkohë është një jo reklam, po një mesazh të vogël 60 sekondësh nga Grow, pak për këtë dritare, edhe po kthehemi prapë me Rozafën të bisedojmë për hapat praktik se si do të mund të merrni financim nga bankat për projektet e juaja në energjitë ripërtyshme. Ngritja çmimeve të energjisë elektrike në tërë botën po e ngadalëson zhvillimin e bizneseve. Është koha të investoni në energji të ripërtrishme dhe eficiencë të energjisë për biznesin tuaj. Prodhoje vetë energjinë dhe uli shpenzimet operative të biznesit. Projekti GROW ju ndihmon të informoheni rreth mundësive financiare për të zhvilluar biznesin. Përmes asistencës teknike falas për përgatitje të aplikacionit, ju do të rrisni shansat e financimit të investimit tuaj. Duke prodhuar vetë energjinë, ju mund të ktheni investimin e bërë për 5 deri 6 vite të ardhshme. Investo në energji diellore dhe eficiencë të energjisë. Uli shpenzimet dhe rrit e biznesin. Vizito growkosovo.com. Kjo keni mesazh i vogël nga Grow Kosovo, projekti jonë së bashku me fondin e garancione bankare, KCGF-n, zoti Besnik Berisha që ka qenë drejtor, shumë ndihmues i madh, partneri joni, ke partneritet kemi pas edhe me qeverinë e Kosovës, me Bankën Evropiane Investive, po edhe me Bankën Gjermane Zhvillimore KfW, e cila ka hapur një pjesë të kapitalit investiv në këtë drejtore garantuese. Pra, një pyetje shumë thjeshtë, se folëm shumë për çështje teknike, po nëse unë jam biznes apo një biznes që na shikon neve, dëshiron ta merr një kredi të vëlefshme, e cila mbulohet me garancën tonë bankare të produktit që kemi zhvilluar na. Çka janë hapat? Cilat janë hapat konkret të cilat do të marr për me pas benefitin e këtyre kredive me garancionet e vëlefshme? Atëherë, hapi i parë që ne jemi mundu me i ndihmu përves asistencës teknike është që me i përgatit, siç e përmenda, bizneset me
për shembull të kenë një model financiar se si do të kthehen investimet ose sa do të jetë investimi i tyre. Me draftu planin. Me draftu planin, me kthyr cilën çfarë lloj teknologjie, si do të investohet, si do të kthehet investimi. Edhe këto dokumente janë nevojshme që pasaj bankat përkohëse të dinë se si ta vlerësojnë do thot aplikacionin për kredi. Pra, na, hapi parë është aplikacioni, ne ndihmojmë në aplikacion, asistenca teknike është aty. Hapi dytë është të shkojnë në bankë. Po. Momentalisht cilat banka janë të përfshirë? Për momentin kemi fillu se ka qenë si fazë pilotuese, kemi fillu me Procredit Bankën, edhe jemi në finalizim, do më thonë fondi është në finalizim të marrëveshjes me bankën BPB, mirë okay. Po do të vazhdoj edhe të ketë bashkëpunime me Credit Bankat. Të duhet janë tash, po gjatë vitit të shkojnë në banka tjera. Po. Edhe shkojnë në bankë, po. E dorëzojnë planin? Planin. Po tash, ndihmesa në anën tjetër që e përmena është për bankat. Tash, bankat kanë qenë pak ma kanë hezitu ndoshta me investu, me dhonë kredi në fushën e energjisë ripërtrishme, për shkak se ka qenë një fushë re, nuk është ditë kthimi në investim, sa është e sigurt. Rreziku. Edhe këtu ka qenë aspekti ku ne kemi ndërhyrë bashkë me KCGF-in, ku KCGF-i tash siguron deri në 50% të asaj kredije që i lëshohet biznesi. Do me thonë, banka tash e ka një siguri matë madhe për shkak se reziku nuk e mbartin në vete 100%, mirë po këtë rezik e ndojnë bashkë me fondin Kosovar për kredi garantusë. Do me thonë, jemi mundu... Do me thonë, biznesi nuk ka nevoj me apliku në KCGF, aplikon bankë, banka e kryu masin punt me fondin garantusë. A ka nevojë për kolateral në këtë rast? Jo, nuk ka nevojë dhe kjo është e mira edhe një për gjërave më inovative të projektit ka qenë që me rritë vetë besimin e bankave që mos të lypin kolateral as kolateral, as po bilancin e bizneseve që kanë pasur. Shumë rëndësishme, po që quhet project finance, do më thonë të bojnë lëshimin financimi e projektit, jo financim i pasurisë që e ke lanë si garant. Do më thonë, ata tash bankat mundur me shiku se si ka me performu projekti i caktum edhe në bas të asaj me liru kredin, pa pas nevoj bizneset të japin kolateral ose të rizikohet. Edhe një mesaj shumë shkurt, për projektin Prishtina Heat Save, e keni pa ndosht të emisioni ma heret, na iftojmë të gjithë qytetarët të instalojnë macat e ngrohjes qendrore në projekt tjetër. Kemi folur me kryetarin Rama, me Dritën që punon tani për këtë projekt. Kështu që kemi një 30 sekunda, 40 sekunda pauzë, kthehemi për pyetjen e fundit me Rozafer Muzafirin e sotshme të podcastit. Heatsave është duke bërë instalimin e njësorëve të ngrohjes në të gjitha lagjet e Prishtinës. Në ditët në vijim, të gjithë ju që ngroheni me termokos, duhet të jeni në shtëpi, të hapni dyert për ekipet tona dhe të përfitoni pajisjet si dhe instalimin e tyre. Proces kjo që zgjat vetëm 30 minuta. Nëse nuk do t'jeni në shtëpi, kontaktoni në numrin 0800 99 000 për të mos humbur rastin për instalimin e valvulës termostatike, termokokës dhe alokatorit të ngrojes, për mes të cilave, ju do t'keni mundësi të kontrolloni ngrojen në çdo radiator. Nga viti i ardhshëm, ju do të paguani aqësosh penzoni. Jemi në pjesën fare të fundit të podcastit e sotshëm, këtë premte vjeshtore që po hym tash të emisionit tonë Momentet e Mileniumit. Momentet e Mileniumit përfshin projektet tona të kaluara, sepse fondacioni është duke përmbyll projektet. Jemi duke përmbyll edhe projektin Grow të asistencës teknike dhe garancave bankare për investitorët në energjinë ripërtrishme. Po çka ndodh pas përmbylljes? Tash në fund shtatorit, spaku pjesa jon, asistenca teknike, konsulencat, ndihma ndryshme që ka qenë multimilionshme përfundon. Po çka ndodh me projektin Grow? A do të vazhdojnë bankat të japin kredit? Cili është themi rezultati përfundimtar dhe objektivi i projektit? Pyetje shumë e qëllume. Atëherë unë jam shumë e lumtur që pavarësisht që projekti i vjen fundi, atëherë misioni jon këtu përfundon. Mirë, po ne jemi siguruar që rezultatet më qenë të qëndrueshme. Atëherë drejtoria për garanci kreditorik do të vazhdojë me fondin Kosovar për kredi garantuese, edhe ata vetëm janë të siguruar përveç KfW të siguruar edhe fonde tjera nga Banka Evropiane për Investime e tjerë. Kështu që garancionet bankare do të vazhdojnë e përveç kësaj e përmendë Petrit Grow Kosovo kosovo.com. Aty, domethënë, bizneset mund të gjejnë informata të ndryshme se si mund të marrin licencat të ndryshme, çfarë lloj dokumente ju nevojiten. Është platformë informimi. Platformë, e kjo platformë do të integrohet në faqen e webfaqen e Fondit Kosovar për garanci kreditore. Aty do të mund të vazhdojnë të marrin të gjitha, domethënë, edhe atë dokumentin që thash për financat, i shohin se si do të jenë kthimet e tyre etj. Edhe do të zhvillojmë gjithashtu jemi në hapat fundit zhvillimit të një
udhërofysi me hapa konkret se si mund bizneset të përfitojnë nga kjo dritare. Super. Programi i Pragut i financuar nga MCC, Agjencioni Federal Amerikan tashmë i famshëm në Kosovë, përfundon kjo fazë, shumë projekte përfundojnë. Po qëndrueshmëria është e tillë, e rënjosur në institucionet e Kosovës apo institucionet e pavarura, që ashtu që projektet tona të vazhdojnë, qoftë me Termokos apo me fondin kosovar për garancione bankare, kreditore, apo partner tjerë. Me këtë rast edhe përmbyllim emisionin e sotshëm të video podcastit Momentet e Milionit. Falenderoj Rina Bazin, Rina Metën për ndihmë në realizim, edhe Klan Kosovën, ekipin mrapa që po incizojnë edhe po na ndihmojnë tonë kohën. Falenderoj shumë edhe për Radio Klanit, ata që na dëgjojnë, shihemi në emisionin e radhës. Falenderoj shumë. Falenderoj.